Një shqiptar bëhet kryeministër në Maqedoninë e Veriut. Kryetari aktual i kuvendit, Talat Xhaferi, do të drejtojë qeverinë e përkohshme në Maqedoninë e Veriut, 100 ditë para zgjedhjeve parlamentare, të caktuara për të mbajtur më 8 maj të vitit 2024. Ligji në Maqedoninë e Veriut parashikon që 100 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare, vendi të drejtohet nga një qeveri e përkohshme, ku edhe opozita profesohet me dy ministri, atë të brendshme dhe atë të punës. Sipas marrëveshjes mes koalicionit qeverisës së përbërë nga LSDM e kryeministit aktual Dimitar Kovacevski dhe BDI-ja Ali Mehmetit, qeverinë e përkohshme do të drejtojë pikërisht Partia Shqiptare. Kryesia qendrore e BDI-s vendosi të përzgjedh pikërisht Talat Xhaferin si kryeministër të përkohshëm, teksa ky i fundit nëpërmjet një video mesazhi deklaroi se do të punojë me përgjegjësi për të përmbushur pritshmëritë. Me përgjegjësi më të madhe do të përgjigjem ndaj detyrës së re e cila më është besuar dhe shpresoj që do të realizohen pritshmëritë e qytetarëve për kryerjen e këtij funksioni me përkushtimin më të madh mundshëm. Kjo do të jetë era e parë në historinë e Maqedonisë së Veriut që do të drejtohet nga një kryeministër shqiptar, teksa vend të theksohet se komuniteti shqiptar në vend zë më shumë se 25% të popullsisë totale. Qeveria përkohshme do të drejtojë Maqedoninë e Veriut nga 28 janari 2024 deri më 8 maj, ku do të mbahen zgjedhjet parlamentare dhe njëkohësisht raundi i dytë të zgjedhjeve presidenciale, me raundin e parë të cilave të planifikuar për më 24 prill.